them që nëse do të kishte Amerika do të ishte dhe e vetme në OKB, vota e dytë do të ishte ajo e Kosovës. Kosova nuk është vendi antar i OKB-s, por Shqipëria që është një vend antar i OKB-s, votoi kundër, pra votoi në favor të rezolutës kundër vendimit të presidentit Trump. A ishte deklarata juaj një lloj thumbimi ndaj Shqipërisë? Në asnjë rrethon, Kosova vendi pavar sovran, vendimet i merr vetë. Është për fatkesht nuk jemi pjesë e OKB-s, por sikur të ishim pjesë e OKB-s pavarësisht prej opinioneve të kujdo që do të vinin, Kosova do ishte në krahët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A ka dhe do ishte vota pro. A ka vepruar atëherë? Nëse unë do isha bartës e institucioneve të Republikës së Kosovës. A ka vepruar atëherë gabim Shqipëria në këtë votim? Është në mandatin e vetë institucionet e Shqipërisë të marrin vendimet e veta, por atë që mund të themë është se nga e që e lexoj dhe kuptoj është një pozicionim i përbashkët i shumicës e vendeve të bashkimit evropian. Po jo gjitha vendeve, Europa lindore në përgjithësi... Shqipërisë ka shikë kësaj rezolute. Vendet e Europës lindore që kam pasur kërcënimin sovjetike dhe atë rusë sot, patën një votim kryesisht një abstenim që shkonte në favor të qendrimit amerikan. Tash nuk mund të komentoj votat e asnjë antari sepse nuk jam në rjedhat atij procesi të votimit, po të Shqipërisë e kam përsjellur dhe të vendeve të bashkimit evropian, por në fund mendoj se vendimi ka qenë autonom i secilit shtet. A është konsultuar kryeministri Rama ose ministri jashtëm Bushati me EU, pra me autoritetet e Kosovës për këtë çështje? Ne konsultohemi për shumë gjëra që ndërlidhen me interesin e përbashkët për paqen dhe stabilitetin në rajon, por edhe interesin e dy shteteve tona, do thëmë të drejtë nuk ka pasur një konsult të tjilë, sepse o ka qenë edhe e pa nevojshme, por unë respektoj vendimin e shtetit shqiptar dhe e theksoj nga e që kam parë, ka qenë një pozicionimi qeverisë së Shqipërisë i përafërt, apo i ngjashëm, apo i dakorduar me atë evropian. Mund të krijoj pasoja në raportet e shqiptarve me bashkim me shtetet e bashkuara të Amerikës ky votim? Të thëmë drejtën, nuk mendej që do të mund këtë pasoja, por unë gjithashtu besoj fuqishëm që para votimit, kryeministri Rama dhe ministri Bushati kanë menduar gjërat thellësisht dhe në rrafshin shumë dimensional. Ka shumë veta që pretendojnë që ky ishte një votim më shumë për të shkuar në favor pretendimeve të Erdoganit sesa ato të Shteteve Bashkuara të Amerikës.